Assalamu alaikum Assalamu alaikum ahla diyari أهل الديار min almu'minina من المؤمنين wal muslimina والمسلمين wa inna insha Allahu bikum lahiquna. وإنا E do them unë për kthimin e dytë, kuptimi është selam mbi ju, o besimtar, a kupton? Ah, Allahu xhaleshanu falu neve dhe juve. Ju jeni para nesh, ne do jemi prapa juaj. Edhe këtu janë varrosur vëllezër dhe 10,000 shokët profesional. Ja, shif. Varet shokët profesional. Rini afër meje këtu. Hajde në prapa me. Hajde, hajde këtu, këtu ke. Po Adam. Ka këtu. Ja, vare ashtu duhet vëllezër. Jo si që bëjnë në Shqipëria. Shqip. Një plëm më e lartë nga toka, kaq thjesht. Ja, këtu janë shifni. A ja, Adam, ma, edhe këtu janë shifni.